Me një lutje që qytetarët mbledhur në grumpoj të mos përfundojnë të infektuar në dyrëti spitaleve, kreministri Edi Rama kritikoi sërish kre demokratin Barsa për takimet elektorale në kundrështim me masat anti-Covid. Luzotin që për a dyja javë që i duhen virusit të kapë rrugët e frimarjes, këta njërës të verbër e të keqë përdorur të mos përfundojnë spitaleve për mullashtet e lullzimit e për mustashtet e saliut. Kryu i qeverisë hesh paralele me zvaksinimit në Tiran në sheshin Skander dhe mitingu të bashës në Korç, ku u krye një tjetër faj shumtuar infektimi masiv, si që thekson a i. Për amën për të njëtit skenar me takime pa distancim social e pa maska, nuk është më thjesht një gabim, por djallëzi. Të gabosh është njërzore, të këmgullësh në gabim është djallëzore. Thoshin latinët, kjo këmgullje prej shejtan budalaj në fajnë e kërcenimit të shëndetit e njerëzve për interesin mizerabull të një fushate, edhe me mizerabull me makina bori zhur me turm, duke bërë për shesh në shesh, është një diazi prej njerëzish pa vizion, pa karakter, pa përgjegjësi, as fije njerëzidiku. Partia Demokratike i shëndrujt të një të kur thasë se kure ministri është i friksuar nga ndryshimi që i qytetarët duan. I ka përmat në panikun e humbje se Dirama shqetësohë dë gjdo ditë për mikëpëritjen e shqiptarve për lullëzim bashën. E Dirama e ka kuptuar që shqiptarët duan ndryshimin dhe askush nuk e ndalë do më këtë. Humbja e zgjedeve e ka bërë nervoz dhe për këta i sulmon të akime tona elektorale. Për dështë parti që funksionon si pas regullave dhe ligjeve në fuqi, kërcenimet dhe këqinformimet e Diramas nuk e ndalojnë do të rrugën dretë fitores të partis demokratike për plasjet për mënyrën e takimeve elektorale nisër në qelje të fushatës, ku rama mblodhi në sheshin Skander Bay, vetëm kandidatot ullur në karige me distans, dërsa Kre Demokrati Basha organizoj miting me qytetarët dhe pranin e kandidatove në sheshin nën në Tereza. Zoti e Bekov Shqiprin!